Mëngjes, jemi drejtpërdrejt në ABC-n e mëngjesit në këtë të hënë të datës 5 korik 2021 dhe ne ftojmë shpesh shkrimtar. Është kënaqësi të kemi në studio Ledian Gjeçin. Mëngjes i dashur, mirë se erdhe. Kënaqësi për mua dhe faleminderit për ftesën. Ti sapo ke fituar një çmim shumë të rëndësishëm nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit, nga Ministria e Kulturës dhe nga Ministria e Kulturës, ku bëhet fjalë për pjesën tënde dramaturgjike pak paktë. Dhe ti ke fituar çmimin e parë, domethënë në kuadrin e shkrimtarëve të rinj. Çmimi i parë në zhanrin dramaturgji. Në dramaturgji. Interesante është. Po në fakt shumë interesante është sepse do të ishte që nga interesante edhe kur merr çmimin e parë të në jetën tënde. Ky për mua është çmimi i parë. Nuk e di do marr të tjerë apo jo, por është dyfish interesant kur është edhe çmimi i parë. Nëse domethënë kur të përgatitet cedra, kjo është po të përgëdhele sedra edhe të stimulon për më tej paksa, sepse në këtë vend ku dramaturgjia është pak në krizë, është pak vështirë stimulimi. Pak, pak të duket se... Është lëj fjallë, është lëj fjallë, është më tepër si një ushtrim që bën aktorët për të heqë, për të tjenë më të shdërvjellët kur flasin e këshu me radhë. Po, po për shumë ne mendojmë që do me thënë, ne nuk e mendojmë, ne na kanë mësuar që në shkollë që titulli ka një rëndësi të jashtëzakonshme në ndërtimin e një libri që mund të jetë letërsi, dramaturgji e tjerë. Pak pak të nuk është vetëm si lloj fjalësh, po është hapi parë drejt një mëkati, si të thuash, hapi parë ku ti i lejon vetes diçka të vogël, një shkelje të vogël, mirë po ajo shkelje e vogël të kthehet në bumerang edhe e pëson aq shumë sa nuk e më mundësi të kthehesh pas. Veç kësaj është edhe muzikaliteti që shkakton titulli, pak pak, duket sikur është e njëjta fjalë, por janë dy fjalë të ndryshme që kanë shumë ndryshime njëra tjetrën. Veç kësaj edhe nuk është një formulim i zakonshëm që gjendet shpesh nëpër fjalitë që ne ndërtojmë apo shkruajmë gjatë ditëve dhe mendova që kjo do bënte edhe më interesante veprë. Do të ishte një titull, domethënë ke menduar këtë. Shpresoj që po. Jo, po të fitove edhe çmimin e parë. Që në skenën e parë. Po, besoj që çmimi nuk e fitova për titullin, por titulli ka. Jo, ka qenë një ndër se besoj më rëndësishme është edhe për mbarë. Ndoshta e rëndësishme është. Çfarë subjekti ka? Subjekti është ndoshta po flisë që po flisë edhe me Enkelin pak më përpara, ne autorët marrin nga vetja, për shumë lunë kam kapur problematikën e rinis shqiptare që është gjithmonë e ike, që është një loj hemoragjie për kombin, edhe arsyet pëse ikën rinia djet, edhe subjekti veprës me pak fjallë është që janë dy djemë të rinjë që sa po janë kapur duke u arratisur nga vëndi tyre me kamiona për Angli, edhe vepra njësë këtu. Dhe është goditëse, skena e parë është goditëse, që ti të gjenë dy djemë të rinjë cilët janë burgë. Janë burgë, po. Dhe janë në burgë dhe dialogu i parë që i bërë me një tjetën, ti me ndonë që këta janë në burgë dhe me siguri kanë bërë trafik. Dëmën, janë të kjo lojë kategorie, por në fakt jo, dikush ka shqitur tokën, njëri prej tyre, babaj ka shqitur tokën, tjetëri babaj ja ka marë parat borsh, 16.000 euro, se cili për shkuar në Angli. Dhe të dy janë mirë shkolluar, njëri është mjek, dhe bëjnë ato pytje të famshme, orë ti po, ti që do, ti doktor, ti pse duhet ikë është aratis, është, dhe është kriza një generatet tërë, e cila zhvillohet pastaj në përmjet historisë të tyre nga burgu, avokati, në mëndë gjithë kalvari që ata heqin për zbuluar nëse ja vlen apo jo të jetosh në Shqipëri. Po, kështu është paka shumë akti parë, po thëmë edhe vetëm në gjarjen shkakore, nuk po vazhdoj më tej. Një moment dëshpërimi ku ta kanë humbur gjitha parate dhe kur rizikojnë dhe arrestimin edhe burgimin, vjen dikush edhe i ofron një mundësi të artë për t'i shpëtuar burgut, për të rikëthyër parat, edhe për t'i kur në Europë të pajisur me dokumenta. Këta të dy djemë duhet të pranojnë publikisht që janë një qift gej, ndërkohë që nuk janë. Duhet sqaroj që në vepër nuk disponohen para gjykime, apo kështu. Thjeshtë mund të ketë batuta që të ruajnë balancën e konfliktit, por vepra nuk përqendrohet këtu. Edhe, si që thotë Shakespeare, drama është gratska ku shpirti mbretit zihet si laraska. Këta të dy nuk janë të tillë, nuk e ndjejnë të jenë të tillë, janë koshient për shtypjen që do i shkaktoj opinioni publik, edhe s'din ç'të bëjnë atë pranojnë publikisht që janë gej edhe të kërkojnë azil politik, sepse dikush e u afron këto, apo të pranojnë burgun edhe kështu.
njëri shok e bind shokun tjetër që ta pranojnë këtë gjë, pastaj nis lufta. Zhvillimi është... Duhet të japin dhe ca prova. Është kjo gjë. E të mërështë. Dhe, gjithësi mund të qujmë drama apo komedit zezë? Si do të pëlqejë? Unë kam bërë një guxim ndoshta sepse kam shkruar komedie zezë terë. Po në fakt, si mbas regullave që parashtron dhe Aristoteli, si regullave tragedis, edhe të komedis dhe të dramës, ajo në fakt është tragedi. Sepse në po zbuloj paka shumë dhe fundin, në fund fare, sakrifikohet me vedije heroj. Pra, kur dikush sakrifikohet me vedije për të mirën e tjetrit, është akt heroik, dhe kur sakrifica ti është pak thyeshme, kjo këthe në tragedi. Ajo në fund është tragedi. Pra, ndaj kam shkruar pak si me humor të zi, komedi e zezë sterë. Edhe kam shijuar shumë, kam djerë dhe një lojt qlirimi kur e kam shkruar edhe uroj dhe shpresoj të vendoset një ditë skenë. Fillimisht, stimuli jotë është që a i do pëtojt liber. Nuk shohë asnjë arsye pse mos vendoset në skenë. Nuk, aq më tepër ti je në tonë në këtë ambient. Po, pa tjetër, edhe vetë du të vendosja. Ti ke studuar vetë regjinë edhe, apo jo? Po. Ti ke studuar regji, skenike në akademi? Unë kam studuar regji, teatri edhe spektakli e kemi në shkollë. Sepse shkolla jonë ka dy lloj regjish, regji filmi edhe regji teatri. Kam studuar regji teatri. Ti e regjizor teatri? Po, regjizor teatri. Dhe do të pëlqente ta vije vetë në skenë, apo do të pëlqente të ishe një nga aktorët? Jo, në këtë rast do më pëlqente ta vendosja vetë në skenë. Kur e shkruan një pjesë dramaturgjike, ti mendon, i ke parasysh identitetet të aktorëve? Shumë interesante pyetja, në fakt po. Nuk para të tregoj këto, por në fakt po. Kam në mendje imazhet e aktorëve. Unë nuk po të pyes për emra, se ndoshta ata s'pranojnë. Emrat s'po ja bëjmë qefin. Po gjithsesi, do më thënë ti ke pas dy aktorë, në fakt në dy aktorët kryesorë ke pas në mendje. Apo gjithë kastin? Ndoshta jo të gjithë kastin, po disa nga aktorët po. Ti nuk e ke për herë të parë këtë gjë? Jo, nuk e kam bërë të parë. Unë kam provuar brënda dramaturgjisë edhe në disa grupë moshat. Unë kam shkruar edhe disa vepra për fëmijë, cilat i kam vënë skenë. Por nga veprat për të rritur, ajo që do doja të veçoja, është një komedi me titull Në dorë të fatit. Titullin Në dorë të fatit, pra po përqendrohem pak, duket si pak e thjesht, për subjekti ishte që një vepër me kazino. Edhe në dorë të fatit duke sigur një jemi në duar të fatit, për në fakt fatit që e pronari kazinos. E, këtë. A, është emri pronari kazinos. Emri pronari kazinos. A i ndikon dhe kompjuterat, makina dhe lojës që i ripë të gjithë të abijës gjindë, dhe këta mendonin se ishin në dorë të fatit, për në fakt ishin në dorë të fatit pronarit, në dorë të fatit si koncept. Edhe kjo vepër është vendosur në teatrin e Vlorës në 2017 nga profesori Alban Musa. Po si shpjegohet që, se tani, kur e pash dhe unë për e të parën bëri për shtypje, në e të parën vika kej që s'ka marrë me e pa, dhe mund. Po, Alban Musa është njëri gogja përzjedhës, nuk për e quaj skimatar, po gogja përzjedhës. Jo, mund të aqush dhe skimatar, se është. është njëri që, dhe mund, kandiset me vështirësi, por kur kandiset a i zakonisht, synon teatrin e për masës madhe, me shumë personajë, me shumë linja, me shumë skena, e këshumë e rratë. Kjo është një përzgjedhje që e ka bërë vetë, apo? Kjo ka nisur si një detyrë shkolle, sepse Alban Musa jep në Universitetin e Arteve degë në lëndën e dramaturgjisë. Edhe unë kam qënë studenti ti, e kam nisur si një detyrë shkolle, u afekcionua me veprën, deri sa në fundë vendosi ta realizon të në skenë, gjë që ishte, ndoshta këj ka qenë kapërcimi i ndjeshëm i imi në fushën e dramaturgjisë, sepse fakti që një regjizor karriere vendos të merret me veprën e një djaloshi të ri, kryon një farë buje sa do të vogël që njerëzit nuk të shojnë ma me 100% dyshim, pas taj po të shojnë me 50%. E, këpto. E kështu me radhë. E shkove e penë, si ndjeshë. Po, shumë mirë ndjesha. Kështë afrë në i gosë të këte, kam shkrujt unë. Po, nuk kisha, po të kisha, prapë zdoj thoja. Zdoj thoja. Do të vindë dhe turbë, të dhe. Sibora, e ka shkrujt Lenci, atë pjesë. Po, pra, po, Lenci, jo vedëm kash, po, Lenci në kemi prezent që zdo fundjavë, besoj.
Çdo fundjavë tek Lencin. Jo Lencin, Ledianin. Ledian, fal. Kujtova mos ishte ndonjë autor tjetër i ri. Edhe prandaj po vjen te çuditë kur thashë kemi prezant çdo fundjavë ç'ne Lenci, Ledianin. Ledianin. Çdo fundjavë. Te Kosherja? Kthehem pak nga Sibora atë. Po mund të kthehem. Ju tepë që unë ngatrova dhe emrin, shpika një emër. Tash më tepër. Kur rrisin kthej fare tash se ta Lenci tani u pa. S'ka problem, unë e mirë kuptoj, sepse unë jam se bëjmë shakat. Jo më kohë të thashë që çdo fundjavë kemi prezant, sepse te Kosherja ti je skenarist, një ndër skenaristët e Kosherës apo? Po, Kosherja disponon dy skenaristë të brendshëm që jam unë edhe kolega ime Benada Mulla. Edhe kemi edhe skenaristë të tjerë që kontribuojnë. Tani ku mund ta shohim punën tënde, të cilët karaktere, të cilët personazhe të Kosherës? Punën time mund ta shihni tek versionistët, janë një çift që konfliktohen shpesh edhe pas konfliktit real që ndodh, secili ritregon versionin e tyre ku sipas burrit ka të drejtë burri. Janë preferuarit e mia ata. Edhe sipas vajzës ka të drejtë vajza. Veç kësaj kam Lazina, një personazh provincial nga Lushnja, që është në tentative sipër për të bërë. Ti e ke shkruajt Lazinën se edhe vetë nga Lushnja apo? Po. Do të thënë gjitha këto kanë një spunto personale tënde, qoftë një ngjarje që mund të kesh hasur ndër vite mes. Kjo është njëra rrugë që për autorin të ketë spunto personale, por autori edhe fal dëshmive që merr nga persona të tjerë mund të shkruajë vepra, kështu që nuk po ndaj tani as gjithçka spunto personale. Jo, do të them këtë se unë Lazinën e kam shumë qejf, me të drejtën, po kur shoh duket që është një skenar shumë i mirë, nuk është shablon nga batuta e rrjeteve sociale apo siç funksionon me këto stereotipet e lushnjës, të folurës, dialekti etj etj. Ka disa detaje aty tek që e bëjnë diferencën. Besoj që është e vërtetë. Do të thoni ju sepse unë edhe e njoh mirë nga që unë vi nga ajo zonë, jam rritur në atë zonë, e njoh mirë religjionin, situatën, gjeografinë dhe llojet e punëve dhe gjithçka tjetër, edhe kjo patjetër që ndikon pozitivisht skenar. Veç këtyre kam asensorin, asensori ka lindur me bezbitrakun si. E kujt ishte ideja e sorit? Ka qenë fillimisht e imja, por i kemi dhënë formë, kemi trajtuar bashkë me profesor Altinin. Jo, një gjë nuk më, do më thënë, më ka habit kërë kam pa për e të parë. Do më zëvëndësimi i ashensorit me njeri unë, do më thënë njeri unë që ngrenë kra, do më sepse është paradoksale e gjithë situata. Po, paradoksale. Nuk ekziston si personazh, nuk ekziston si profesion. Nuk ekziston. Por kur e sheh ti e ke të besueshme që ai ekziston. Kjo edhe fal bezbitrakut që e ka realizuar shumë mirë, por ashensori është një nga gjetjet tona që unë kam për zemër, sepse është produkt ironik i disa fenomeneve negative që ne kemi në shoqëri. Për shembull, ne te një personazh kemi cekur tre problematika. E para është mos respektimi dhe mos ndihmimi i sportistëve. E dyta është badardia urbanistike edhe arkitektonike që ne kemi në Shqipëri, që ne kemi të paktën gjysma të pallateve të çdo qyteti, të paktën gjysma janë këto parafabrikat të kohës së enverit që askush nuk ka ashensor nga këta. Dhe e treta është papunësia. Dhe të treja këto, një ish pesh ngrici pa vlerësuar nga federata vet, i ngelur i papunë, merret me transportin e të moshuarve nga kati parë në katë 5, sepse rinia ka ikur nga papunësia, të moshurit kanë ngelur vetëm dhe imagjino, kjo është problematike vërtet, ne kemi miq tanët që janë, kam një mik që s'po e përmend emrin, që është 91 vjeç, gruaja e tij është 80 kusur vjeçe dhe kanë shtëpi në katë 5. Edhe jetojnë të dy vetëm, fëmijët i kanë jashtë, dhe duhet të ngjisin dhe ushqimet gjithçka tjetër në katë 5 çdo ditë. E kuptoj. Edhe është produkt ironik i disa problematikave të tilla. Nuk është një personazh komercial që për shembull thosh është polici apo është kushtari, por është. Jo, po më pëlqen shumë sepse është një tip i sajuar, domethënë është. Është i sajuar. Ui Xhaveliu. Unë nuk do haroj një numër kur zbret dollapin dhe ka dikë brenda. Që ka shku me gruën e shokut. Me atë zonjën. Po, pse parti i policëve që çonte. Po, interesant. Se tani i themi me mjafton dy fjalë dhe kuptoj se po çan numrin. Po, parti i policëve. Megjithëse si punohet tek, domethënë është
e ke për zemër këtë lloj mënyre të punës, besoj është eksperiencë e re, eksperiencë unike. Patjetër. Para se të përgjigjem, do doja të thoja që kam edhe farmacistin Franc Bregun, të cilin mos na ngel qefi edhe pas emisionit më kap më një anë dhe më thotë se s'm përmendë. Franci e ka kështu. Jo, Franci nuk e ka. Është shumë e këndshme farmacisti korçar. Po, farmacisti nga Korça. Ky ka qenë ide Franci, dhe ka gjithmonë Franci. Po sepse si mund të jetë një nën punës, farmacisti ku futon bibliotek. Në shqetësi e plot. Po në dramaturgji konflikti është baza e jetës. Po pra po. Kështu që na duhet ta bëjmë ashtu, por edhe pastaj pavarësisht se janë aq të mirësjellshëm në farmaci, mos kujto se janë gjithashtu të kënaqur. Jo. Je di mirë të fund. Jo, në farmaci kam eksperienca të vogla deri tani domun, por sigurisht. Jo, te Franca më qenë se përmendëm ka diçka të paktën me sa kam vërë unë si publik i jashtëm. Në çdo show apo emision ku ka qenë më përpara prezant Franci, duket sikur te Kosherja po zbulohet një dimension tjetër i Francit, ndryshe nga thjesht i dialektit korçar etj. Fakti që ka hyrë tek pjesa e imitimeve që i bën shumë bukur i realizon ato personazhe. Imitues shumë e mirë, ka kapur shumë karaktere shumë të lezetshme. Do doja të thoja diçka shumë të rëndësishme. Kosherja është jo më kot ne kemi gjetur tok fjalçin shtëpia e re humorit dhe jo vetëm shtëpia e re humorit, po edhe e ardhmja e humorit shqiptar. Do thënë ka relativisht një numër të konsideruar shumë të rinjës që janë të punësuar, të cilët kanë kaluar në për filtra që kanë mbritur, që kanë hyrë të Kosherja, dhe është një pa diskutim një program që premton shumë, sepse ka energji, ka të rinjë të talentuar, pa diskutim ka drejtues shumë të mirë që ka eksperiencë të cila në nëndimoni është zakonisht, dhe ne kemi vendosur një qëllim që ta zhveshim humorin e të tillë formati nga banaliteti apo nga fjalët e padurueshme. Pra do jetë një humor familjar që mund ta shikosh pa pikë sikleti me gjithë familjen. Sezoni i parë ishte një sfidë për ne që ne jemi të kënaqur dhe e kaluam me sukses, edhe sezoni i dytë pritet akoma më mirë. Kur do të filloj sezoni i dytë? Besoj duhet të ketë audicione paraprakisht. Po japim këtë si informacion. Audicionet fillojnë datën 1 shtator, për të gjithë interesuarit mund të përgatiten dhe 1 shtator do paraqiten për të dhënë audicionin. Edhe spektakli nis diku nga mezi shtatorit. Dje ishte puntata e fundit. Dje mbrëmë ishte puntata e fundit e Kosherës. Edhe ishte puntata 17. Se kam para akoma sepse kam qenë udhtim dje dhe kam rritur goxha vonë. Por do shoh sot, domethënë se fal zotit e shoh në YouTube. Un po pra, se këta kanë një gjë të mirë. Momenti që ti se shef dot live se të shpëton. Për punë 5 minuta që e ke në YouTube. Më të madhe të Kosherës në shoh në YouTube, është. Po, edhe mund ta shih. Shoh e konsumoj gjatë ditë javës me numra, me gjëra ndaj këtij, sepse ti e di që ne kemi atë lloj zakoni që do të flejmë në orën 10, që të çohemi në orën 4. Jo, ne fleti ka shërët se unë, dherë nga ora 1-2. Do të bukeri, në orën 4 më qonë hoxha, do kam që ata bëjtë, nuk kam rrugëzidhe tjetër. Se, dje kam fjetur në orën 12 e gjysë, jam që prapë në orën 4, dhe nga Lidiane e bëra Lenci. Tani, këta që shkruan komedi, ti edhe të këpisa zhanëri dramës, po këta që shkruan komedi, nuk e di pse kam përshtypjen që njëtën reale, janë njërës ti batutash për shdo gjë, ti e ke batutën gati, apo si e mërë, po një sekund, ma thot Lenci. Po jam, po më kuriozon Enkeli, mos janë katroj dhe unë gjumin, këta, shiko, bërë dhe unë një lapsës, mos janë katroj dhe unë emrin, po më kuriozon sepse po tenton të ndërhy, si janë, si mbas jush, këta që shkruin komedi. A pra, dhe jo, urdhro. Janë njerëz të cilët vëzhgojnë gjithkohës. A kjo është vërtet? Vëzhgojnë. Është vërtet. A, nuk e nga këta, përshëmë që shkruan komedi, kur të pyet dikush, që qa bënë, në shkruaj këtu pjesë në ndryshme komedi, dhe a i thot, pa më bëjë një për të qeshër. Po, është si ajo Barceleta që pyet dikë tjetër, thot, qa punë bënë ti, thot, e unë jam marangoz. Po ti qa puna bënë, unë jam aktor, thot tjetëri, po mirë, thot marangozi, më bëjt qik për qeshër, po mirë, thot e më bëjt një do laptani. Ose ajo që kam të reguar, parke mbaruar kanto pa bjeri njerë. Shumë e bukur. Pra që janë
persona që vëzhgojnë, kjo është e vërtet, kështu që unë me rastin që jam këtu, ndoshta po mbledhe pak material që në sezonin e ardhshëm të kemi dy personazhe të këndshëm të Kosherja. Urofsh. Nuk e dini ki investon. Kush mund të më imitojë mua si karakter? Marrë të hoxhën me vete? Që më çon mua në orën 4. Mund ta marrë. Ndotja akustike është një problem tjetër që ne. S'është ndotja akustike në këtë rast, domethënë është thjesht njoftim që duhet çohesh, domethënë. Dhe e bukur është që çohen vetëm unë, jo hoxha. Ai e ka të regjistruar atë apo? Apo zgjohet? Pse çka kujtove ti? Wow, unë paska menduar gjithë jetën gabim, pse nuk zgjohet ai sonjë? Po, mund të jetë me regjistrim, po kam përshtypjen unë kam parë edhe Ai imi kam përshtypjen se është. Ai imi e ka privatizuar komplet. Është perfekt në mënyrën se si e kupton. Domethënë ti nuk le alarm, s'ke nevojë. Jo, s'kam nevojë fare. Tani në verë që e më nërën 4. Super, kurse shkrimtarët kanë zakon që mund të flenë nërën 4. Është një lojtë turni që dikush e lë dikush. Tarararam. Në kuptova, dhe më ti e pa gjithë pare. Kjo është vërtet, po jam mësuar. Jo, është justifikuar pak, nuk duhet qohet që do ditë kërë një gjithë. Por, tani, do më thuash edhe një gjithë, dhe më të këthejmë prapte pak-pakt. A nuk rezikon në i moment saktuar kër e shkruan vepër, sepse ajo gjë që mua më pëlqen më tepër është që ti ke guxim dhe shkruan gati-gati slang. Domethënë në të folmen e përditshme, domethënë nuk është vulgare e shkruetura, por është folme e përditshme. Domethënë nuk e frikë që idet tua politike ose qëndrimet tua të përçohen? Si të përçohen? Po, për shembull, ky lloj dëshpërimi i përgjithshëm që ka të rinjtë. Domethënë ose më saktë kjo vrasje e shpresës që ekziston. Ti nuk e thua pak në mënyrë shumë të drejtpërdrejtë? I flas gjithmonë të pak. Jo, domethënë në të tillë vepër për të cilët ju po flisni është stili drejtpërdrejtë që është përzgjedhur, edhe kjo nuk ka norma apo rregulla apo receta fikse që duhet kështu edhe pikë. Nëse unë do shkruaja një roman me karakter filozofik apo psikologjik, pa tjetër që do t'i përfshije ato. Kjo është një komedi e zezë, komedi situate, ku mos harrojmë që personazhet të cilët flasin me njëri tjetrin, nuk janë që të gjithë profesor shkencash apo... Pra, është e rëndësishme për hir të natyrshmërisë që ne të përdorim gjuhën e natyrshme. Qofse unë do bëja një shkrim kritik apo diçka tjetër, do përpiqesha të përdorja terma dhe më të avancuar. Po nëse këto terma do i përdorja në një situatë ku jeta e përditshme zhvillohet, atëherë mund të dukej artificiale, mund të dukej tendencioze, sikur autori ka nevojë të tregojë se sa bukur flasin artistat, edhe jo se sa. Nëse unë deri tani e kam lexuar vetëm për vete, dhe mënyra e leximit i tekstit drame është krejt ndryshe nga mënyra kur e sheh. Patjetër. Sepse futet regjizori dhe pastaj ajo e gjitha mbushet dhe ka kolorit. Unë duhet që të na ftosh kur të vendosësh në skenë. Se ka përshtypjen se do ta vendosësh. Do ftoj me kënaqësi. Dhe duhet të shoh diferencën, domethënë. Edhe unë kam jo vetëm përshtypjen, por edhe besimin, nuk e di se kur do ndodhi kjo kohë, sepse është vështirë. Jo vetëm për shkak të situatës së Covidit. Dramë shqiptare këtu, domethënë kohët e fundit pak janë dramat shqiptare që shkruan. Është vërtet, pak janë, ndoshta edhe për hir të faktit që drama shqipe është një zhanër në krizë që nuk merret seriozisht. Dhe aq më tepër kur je i ri që shkruan, që gjen një lloj çmendurie të shkruash, është edhe më keq seriozitetin me të cilin të duhet të marrin ata që duhet të marrin. Në Dian të urem shumë suksese. Dhe shumë suksese ku duash ti, po veçanërisht në dramaturgji. Pastaj pa tjetër dhe të Kosherja. Shumë faleminderit. Fanse të re tani që quhet Sibora Bitri. Unë kam qenë fanse Kosherës që në fillim. Jo, Eledianit. Eledianit? Kjo s'është e vërtet kjo dyta, po për Kosherën është e vërtet, më duket po fillon, po në mban më të mira që të mos e imitojmë atje. E kam, prandaj kam bërë të që në fillim. Po më baron të imitojmë, ka shkuj tre letra anonime. I qonë atje pëse se imitojmë. Ato letrat kush derës, po kam futur unë. Jo, nuk e mendoj do, dhe nuk imaginoj do se cili nga aktorët mund të imiton të mua më smirit. Ti mund të kesh një emër? Unë e kam një emër në mëndje, por
ne emrat kemi zakon të mos I nxjerrim pa I konsultuar e pa qenë fort të sigurt. Po mos e ka kohë deri sezonin e ardhshëm. Po ruaj, jo, do që të përvesh mëngët ta kapat aktorin edhe. Shpejt ta kapi, domethënë ti dali përpara situatës, por unë nuk do ja jap këtë mundësi që të marrim masa. Jo, po pse e kam perceptimin që është aktori dhe jo aktorja? Po jo, juve do ju imitoj aktorja, aktori do imitoj Enkelin. Po pra, e pra, po se di pse thash aktori. Po, unë kam gjetur imitusin tim. Cili është? Alban Musa do vi. Është imituse, unë jam nga Tropoja. Një tropojs. Një tropojs from Çamëria, domethënë është. Po të palosësh artën, unë dal tropojan, domethënë kjo është pak është e sigurt. Prandaj. Po ta palosësh diagonal. Ledian, falenderoj shumë që ishe dhe të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi, Ledian.